Një nga shenjat e mëdha të kiametit është zbritja e Isait, alayhi salatu wassalam. Allahu i lartësuar në Kur'an ka përmendur se Isai do të zbres në kohën e fundit dhe çdo i thtar libri, të gjithë i thtarët e librit, jehudit dhe krishterët, kanë për t'i besuar Isait alayhi salatu wassalam. Do të thonë ata do të pranojnë fenë islame. Allahu i lartësuar e ngriti Isain të gjallë me trup dhe me shpirt në qiell. Jehudit kur disën një plan për vrasjen e tij, por ata nuk arritën ta vrisnin. Shëmbëlltyra e Isait alayhi salam ju dha një njeriu tjetër, ose një prej shokëve të tij, ose njërit prej kundërshtarëve, prej tradhtarëve që ulej në mezhlisin e Isait alayhi salatu wassalam. Allahu i lartësuar e ngriti Isain të gjallë në qiell dhe në kohën e fundit ai do të zbresë në tokë. Allahu ka thënë: "Wa in min ahli al-kitabi illa la yu'minanna bihi qabla yawm al-qiyama." Çdo njëri nga i thtarët e librit ka për të besuar Isait alayhi salatu wassalam para se të bëhet kiameti. Kjo të regon se do zbres Isai a.s. dhe se njërzit do të bëhen muslimon të gjithë kur zbres Isai a.s. përfshi dhe i thtarët e librit, jehudit dhe krishterët. Në një ajet tjetër në Kur'an, Allahu i lartësuar thot: "Wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha." Zbritja e Isait është një shenjë e afrimit të kiametit, do më thënë është një nga shenjat e mëdha të kiametit. Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam në ka të reguar në hadith se Isai aleyhi sallatu vësallam ka për të zbritur në Damask, në event të ngritur të bardhë në lindje të Damaskut. Jenë zilu Isa ibn Marjam aleyhi sallatu vësallam ala menaretin bejda shërqije Dimashka. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pra thot ka përzbritur Isai alaihi salatu wasalam në lindje të Damaskut në një vend të ngritur të bardhë. Atje do zbres Isai alaihi salatu wasalam. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë edhe përshkrimin e Isait alaihi salatu wasalam. Për shembull, në hadithin që transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Innahu nazilun, fa idha ra'aytumuhu fa'rifuhu." Isai alayhi salatu wasallam do zbres. Kur ta shikoni atë, duhet që ta njihni. "Innahu marbu'un." "Innahu marbu'un bayna al-humrati wal-bayad." Thot ai është një burr mesatar, asi gjatë dhe asi shkurtër. Është i bardhë në të kuqe, do më thënë, ngjyra e lëkurës e ti është e bardhë, por anon në të kuqe. "Bejna mu masë sërëtejni," ka të veshur dy roba të ngjyrosura me të verdhë, një e verdhë e lehtë, jo shumë e rëndë, jo shumë e fortë. Dhe pra, profetis sallallahu alaihi wasallam thot në fundin e hadithit: "Wa inna ra'sahu yaqturu wa in lam yusibhu balalun." Koka e ti, flokët e kokës e ti, duken si kur pikojnë uj, edhe pse ai nuk i ka të lakta flokët. Kështu thot në këtë hadith profetis sallallahu alaihi wasallam. Isai alaihi salatu wasallam ka për të zbritur pas namazit sabahut. Muslimanët janë po gati, kanë drejtuar rreshtat për falë namazin e sabahut. Dhe në këtë moment, ndërkohë që i pari muslimanve, imami i tyre, dhe mundësia më e madhe është që imami i tyre të jetë Isai, të jetë Muhammed ibn Abdullah al-Mahdi, për cilin më kam folur në një mësim të kaluar. Pra, ndërkohë që ka dalë për të prirë në imam, për si imam, zbret Isai a.s. Dhe imami muslimanve, Mehdiu,
i thot eja të falësh namazin, se muslimonët e njohin, me njëherë e njohin. Isaia a.s. i vendos dorën ndërmjet dy shpatullave dhe i thot, dil për para dhe falu namazin. Te krimetullahi li hedhihil umme, ky është nderim që Allahu lartuar e ka bërë për këtë ummet. Isaia a.s. do të udhëheqë me librin e Allahut dhe me sunetin e të dërguarit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, nuk ka për qeverisur Isaia a.s. si pas ligjeve të Injilit. Do të qeveris, do të udhëheqë, do të gjykoj me ligjet e Kur'anit dhe sunetit Muhammedit a.s. Madje do të ringjallë dhe do t'i përhap edhe ato rregulla apo norma feje të cilat janë të cilat nuk i zbatojnë njerëzit në masë. Në një hadith, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wa ammakum minkum." Ka thënë Ibn Abi Dhi'b, një prej transmetuesve të hadithit, në senedin e hadithit, i thotë Walid ibn Muslimit, ky Walid ibn Muslim është një transmetues tjetër, i thotë: "A e di çfarë do të thotë shprehja wa ammakum minkum?" Thash jo. Tha, e emmekum bi kitabillahi, wa bi sunneti nebijikum, jani bi sunneti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aji do të udhëheq me librin e Allahut dhe me sunetin e të dërguarit e Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Një nga punët që do të kryjë Isaia alaihi wasallam me të zbritur është dukja e Dejjalit. Këtë çështje ne e përmendëm dhe rëfyem dhe transmitimet që lidhen me të në mësimin e kaluar gjerësisht. Isaia alayhi salam shkon në Palestinë dhe shkon në Palestinë për të vrarë Dejjalin dhe për shpartallimin e ushtrisë së tij. Muslimanët e Palestinës kanë qenë të mbyllur, të izoluar në një kështjellë. Falin namazin edhe Isaia a.s. jep urdhër që të hapet porta e kështjellës. Hapet porta dhe mas porte është Dejjali. Dejjali ka pas 70,000 ushtarë për jehudive. Çdo njëri prej tyre armën e ka të stolisur dhe është i mbështjellë me tajalisa, tajlasan, ishin pelerina ose shall, një shall karakteristik i gjelbërt me cilin mbështilleshin jehudit në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E në këtë hadith thotë 70,000 çifut të mbështjell me tajale, me këta shallat e gjelbërt. Kur Dejjali shikon Isain alayhi salatu wasalam fillon edhe shkrihet. Kale, fe i dha raahu e Dejjal dhebe kema je dhubul milhu filme, fillon dhe shkrin ashtu si të shkrin kripa në uj. Feleu të rakahu len dhebe. Si kur të linë të Isai a.s. kishe për të shkri i gjithë, por Isai e ndjek nga pas a.s. edhe Dejjal iken. Isai a.s. do të azojnë Dejjalin ke një vend që quhet në afërsi një qytez, një fshat në afërsi të Kudsit, të Palestinës, që thirret ose quhet Babul Uddin, dhe aty do ta vras. Dhe do t'u tregoj njerëzve gjakun e tij. Njerëzit kanë për të pa gjakun e Dejjalit në shtizën e Isait alayhissalatu wassalam. Arsyeja pse fillon dhe shkrin Dejjali qëndron në faktin se Isaia alayhissalatu wassalam ka një veti të tillë që fryma e tij, çdo qafir që ndjen frymën e tij vdes. Dhe fryma e tij arrin deri aty ku arrin shikimi i tij. Dhe kështu Dejjali kur ndjen frymën
e Isait a.s. fillon dhe shkrihet, por Isait a.s. e ze dhe e vret. Një mision tjetër të cilën do ta kryej Isaia a.s. është edhe strehimi besimtarve në kodrën Turi Sina, në malin Turi Sina në Palestinë, kur të shfaqen Ja'xhuxhët dhe Me'xhuxhët. Ja'xhuxhët dhe Me'xhuxhët, shfaqja e tyre është një shenjë tjetër e Kiametit. Është një nga shenjat e mëdha të Kiametit. Ja'xhuxhët dhe Me'xhuxhët do të shfaqen gjatë periudhës së qëndrimit të Isait alayhissalatu wassalam në tokë. Ja'xhuxhët dhe Me'xhuxhët fillojnë të përhapen tokë. Isa me besimtarët janë strehuar në malin Turi Sina. Nuk gjejnë njerëz, se njerëzit janë strehuar nëpër kështjella, nëpër male, në malin Turi Sina dhe nuk gjejnë njerëz. Edhe thonë, ne i kemi vrarë banorët e tokës. Tashmë le të vrasim banorët e qiellit. Dhe fillojnë të gjuajnë me shigjeta nga qielli. Shigjetat ju kthehen të mbushura me gjak, të ngjyrosura me gjak. Dhe thonë, alauna ahl qatalla ahl al ard wa alauna ahl al sama. Thon tashmë ne i kemi vrar banorët e tokës dhe gjithashtu kemi triumfuar dhe mbi banorët e qiellit. Mendon që kanë zhduk edhe banorët e qiellit. Isaia alayhissalatu wassalam dhe besimtarët do të jenë kushte shumë të vështira aty ku janë strehuar. Ajsa koka e kaut për njërin për tyre do të vlej, koka e kaut vlen 100 dinar. Sa vlerë 100 dinarve, thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sot. Isa i bashkë me besimtarët do t'i lutën Allahut për zhdukjen e Ja'xhuxhëve dhe Me'xhuxhëve. Dhe Allahu lartësuar do t'u çojë krimba në qafë. Edhe kanë për t'u zhduk. Do të vdesin të gjithë, njerësh. Njëri nga besimtarët zbret për të pa, do të thonë del si vetë flijues, vetë sakrifikues, se nuk e di që është duke Ja'xhuxhët dhe Me'xhuxhët, del, edhe thotë di që thotë do më vrasin, por do dalë të shohë se çka kanë bërë. Kur del, kanë vdekur gjithë dhe i thret besimtarët e tjerë, zbresin besimtarët. Mirë po toka është mbushur me kufomat, lyrën dhe ndyrësinë e tyre. Dhe erën e keqet kufomave të tyre. Përsëri Isai bashkë me besimtarët i lutën Allahut të lartësuar për pastrimin e tokës për tyre, se nuk kanë takat me pastru tokën për tyre. Atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala dërgon shpend të mëdhej, sa qafat e deveve. Shpend që janë sa qafat e deveve, deve të mëdha, edhe i marrin, edhe i hedhin anë nga dëshiron Allahu rrethuar. Mbase i hedhin në det. Allahu e di më së miri. Pastaj Allahu rrethuar do dërgoj shi, dhe ky shi do të depërtoj nëpër çadra, prej lëkure, edhe në shtëpijat e qerpiçit, dhe do pastrohet toka prej tyre. Do bëhet toka si pasqyra. Pastaj do dal bereqet dhe mirësi e madhe në tokë. Do t'i thuhet tokës, kthej frutat, si që kanë qenë ndikur, dhe ktheje bereqetin. Një grup njerëzit do të ushqehen me një sheg, do të rinë në hijen e lëvoshgës së kësaj shege. Qumshti do të ketë bollak dhe shtim të madh të qumshtit. Një deve, qumshe një deveje qumshtore me qumësh që sa po ka lindur, do të mjaftoj disa grupeve të mëdha njerëzish. Qumshti një lope do të mjaftoj një fisi. Qumshti një deveje do të mjaftoj disa akribave, pak njerëzve mi fjalë. Do ketë mirësi dhe bollok të madh në kohën e Isait alayhissalatu wassalam. Do bien shumë rreshje shiu nga qielli, toka do të nxjerr bimësinë e saj, dhe bereqeti do të kthehet dhe do të jetë edhe një herë ashtu sikur se ka qenë në kohën e Ademit alayhissalatu wassalam, siç mësohet nga disa hadithe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Aq bereqet madh do të ketë saqë njeriu sikur ta hedh farën ke gurët apo ke rrasat, do të mbi. Do ketë siguri në tokë, nuk do ketë armiqësi, nuk do ketë urrejtje,
nuk do ketë smirë, njerëzit nuk do ketë zili për njëri tjetërin, dhe do të hiqet helmi gjarprive dhe në përkave, dhe vendosë siguria në tokë. Luanët do të kullosin me devet, leopardi do të kullos me lopën, ujku do kullos me baktin, fëmijët do të lozin, do të luajn me në përka dhe gjarprit. Djali, fëmija do t'i fusë dorën në gojë gjarprit dhe nuk e dëmton. Fëmija do t'a ngacmoj luanin dhe nuk i bën gjah. Ujku do t'u shërbej baktive si qeni, mi fjallë. Do i ruj baktive dhe nuk ka për t'i ngrënë ato. Toka do mbushet me paqe, nuk do ketë më luftë. Dhe toka ka për të mbushur me paqe, ashtu sikur se mbushet ena me ujë. Në kohën e Isait a.s. do theret deri, do thyhet kryqi, nuk do pranohet më gjizja prej jehudive dhe të krishterve, gjithë do pranohet islamin, do zhduken të gjitha fete tjera dhe gjithë njëzit do bohen muslimon, do të adhuroj vetëm Allahu. Njerëzit do të jenë gjithë në një fej dhe do të adhurojnë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të pushohet lufta, s'do ketë më luftë. Isai alayhisalatu wassalam ka për të qëndruar në tokë, sikur se përmendet në hadith, për të qëndruar në tokë 40 vite. Por 40 vite plus 33 viteve që ka pas qëndruar para se të ngrihet në qiell, apo 40 vite të tjera. Mendimi më i saktë, dhe Allahu i lartësuar e di më së miri, se këto do të jenë vite të tjera. Dhe pas vdekjes së Isait alayhis salam, njerëzit do të qëndrojnë edhe 7 vite të tjera, do të kenë bollok dhe mirësi. Pas Isait alayhis salam, pra Isai alayhis salam do të vdes, muslimanët do t'i falin namazin e xhenazës në tokë. Isai do t'i falë në mëzë gjenazë dhe dhe varose në tokë. Isai a.s. ka për të bon haqë dhe umre, si që shpërmenë një hadith jetë Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam. Dy grupe, Allahu lartësuar i ka ruajtur nga zjarë i gjehenemit. Një grup që dëshiroj hindin dhe një tjetër që do t'jetë me Isain të bijin e mërjemës a.s. që shtuat një hadith profetis sallallahu aleyhi vësallam. Pastaj, do vinë kohë e zhdukjes e islamit, e ngritjes e kuranit dhe zhdukjes e njerëzve të mirë. Do zhduket islami, dejnat dhe do fshihet nga toka ashtu si kurse bie ngjyra e robës. Nuk do di njerëzit që është agjërimi, që është namazi, që është haxhi, që është zekati. Do të ngrihet libri Allahu të lartësuar në një natë, edhe nuk do mbetet asë një ajet prej ti në tokë. Do mbeten plesh edhe plaka, të cilët thonë fjallën la ilaha illallah, një fjallë në cilën kanë gjetur në të prindrit e tyra. Kiameti ka për të bëhë vetëse mbi njerëzit më të këqij, kështu thuhet në një hadith tjetër të profetit sallallahu alaihi wasallam. Pas Isait a.s. njerëzit do të kalojnë dhe 7 vite me bollok dhe mirësi. Rregull? Fillojnë dhe zbehen mësimet e fesë. Deri në atë mas, sa që njerëzit harrojnë namazin, agjërimin, nuk dinë gjë mbi namazin, mbi agjërimin, mbi zekatin, mbi haxhin, zhduken këto mësime. Edhe dive të fjallë la ilaha illallah. Vjen era e mirë, zhduken njerëzit, musliman,
Edhe pastaj mbesin njerëzit më të këqij. Se sa do zjas kjo periudhë, periudha e zbehjeve së mësimeve të fesë, Allahu e di më mirë, po pejgamberi ka dhënë një, ka bënë një krahasim. Siç zbehet ngjyra ke rroba, rroba e ngjyrosur i bie ngjyra dhe zbehet, apo jo? Po kështu dhe mësimet e fesë fshihen, zhduken. Edhe njerëzit i harrojnë, nuk i din më. Mbeten vetëm plesh edhe plaka, të cilët thonë la ilaha illallah, një fjalë në të cilën kemi gjetur të parët tanë.